Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahun e falenderojmë dhe vetëm për t'i ndihmë dhe falje kërkojmë. Vazhdojmë sonte me lejen e Allahut të mënduar me takimet tona të përjavshme dhe me temat që kemi trajtuar përgjatë tyre shembujt e Kur'anit. Shembujt e Kur'anit janë të shumt dhe ndëruar dhe kam dëshirë që këta shembujt të mbetin të freskët edhe të mbeten gjithmonë aktiv në zemrën tonë, edhe pse ndoshta do të ndërprejmë sonte, do të vazhdojmë me diçka të re inshallah. Aja që do të vazhdojmë sonte është vazhdimësia e shembujve, por kësaj radhe shembujve që vijnë nga hadithe e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e që është vazhdimësia atyre mësimeve që i kemi marrë në lidhje me fjalët e Allahut azza wa jall. Prandaj shembujt janë shembuj dhe rëndësia e tyre mbet e njëjtë sikurse shembujt e Kuranit dhe të hadithit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ngase që të gjitha këto shembuj vijnë nga shpallja, vijnë nga udhëzimi hyjnor, vijnë nga Allahu xhallahu ala, por normalisht Kurani për besimtarët e ka një pozitë më të veçantë për shkak të shenjtërisë, por kjo nuk duhet ta zbej hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam absolutisht. Andaj shembulli që sot do të flas për të, sikur që përmenda, është një prej shembujve që i ka përmend Muhamedi sallallahu alaihi wasallam hadith. Dhe ky shembull është i njohur, nuk është hera e parë që trajtohet, por kam pasur dëshirë që të filloj me të për disa arsye. Andaj para se të përmendi arsyet, dëshoj që ta përmendi se për çfarë shembulli bëhet fjalë. Bëhet fjalë për shembullin e hadithit ku pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e ka përgjasuar besimtarin me trungun e hurmës dhe palmës. Dhe kjo padyshim se është një prezantim i mrekullueshëm dhe një shembull me të vërtetë madhështor dhe shumë i rëndësishëm për neve, veçanërisht kur kihet parasysh një nga arsyet kryesore që më kanë shtyer të flas për këtë temë. Sot vëllezër nderuar, shumë flitet për modelin e besimtarit, flitet për karakterin e tij, besimtar dhe besimtarës. Sot dëgjojmë fjalë të lloj-llojshme se si duhet të jemi. A duhet të jemi me këtë format apo me atë format? A duhet të dukemi kështu apo do dukemi ashtu? A duhet të sillemi në këtë mënyrë apo në atë mënyrë? Dhe gjitha këto po i shkaktojnë ndoshta jo rrallëherë edhe kokçarje muslimanëve se këta dëgjojmë, si duhet të jemi, çfarë lloji besimtari dhe besimtaresh kërkohet për neve që të jemi. Ne nuk duhet të lodhemi shumë për formatin dhe nuk duhet të lodhemi shumë për përbërjen e një besimtari, nga se na ka kursyer nga të lodhur në këtë drejtim shariati. Allahu xhallahu ala ka përmendur në Kur'an dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka përmendur në hadithe të tij se çfarë krijese, çfarë robi Allahu e don. Dhe neve na mbetet që t'i plotësojmë këto kritere që të bëhemi ashtu sikurse Allahu xhallahu ala ka kërkuar prej neve. Sot mungon shembujt dhe mungon ndoshta prezantimi i përkryer se si duket një besimtar. Andaj ky shembull na prezanton në mënyrë të detajzuar dhe na prezanton në mënyrë të përkryer se si është reflektimi praktik i besimit të një besimtari. Që të largohemi nga deklaratat, nga pretendimet, nga garimet e pandershme e shumë të tjera që fatkeqësisht e prishin imazhin e një besimtar dhe besimtare. Prandaj pejgamberi sallallahu alajhi wasallam u ka sill në atko shembullin e besimtarit përmes një druri që quhet nakhle. E nakhl në gjuhën arabe i thuhet ose nakhil i thuhet
palmeve, trungut të hurmës, ajo që e bart atë pemën e njohur të ëmbël hurmën. Wa ka sill këtë shembull nga se arabët e asaj kohe do të thotë e kanë studiuar dhe e kanë përdorur dhe e kanë njohur këtë lloj të drurit në mënyrë të detajzuar. Prandaj e ka sill besimtarin që në moment kur ju humb shëmbëltyra dhe nuk keni raste praktike se si duhet mu duk një musliman, çka bën ai? Atëherë e keni parajush këtë trung, e keni parajush këtë dru, e që asë një herë nuk ndryshon. A ka mundësi muslimat me ndryshu? Ka mundësi. A kanë mundësi modelet me ndryshu? Kanë mundësi. A kanë mundësi prioritetet me ndryshu? Kanë mundësi. A ka mundësi në një herë palma me bo dardha? Kur s'ka mundësi jetën? Ajo kur s'ndryshon? Qaja jetë apëtën? Andaj Allah Gjellera ka vendos, dhe më thonë shembuj statik, qëndrushun, që sa herë bim në mos pajtim ne si musliman, si duhet të dukemi, qëfar duhet të bëjmë, çkafi duhet t'japi brëndësim ma tepër, e kemi një palm të mbjellur në abar, këshyrë në këtë edhe që shtu duni me konë një apëtë. Ashtë da më thonë detyrimisht që të na me konë, ja? Mirë po, ka në botë dhe është e njohur. Ma dje, mund të shletash çfarë dhe enciklopedie në botë dhe të gjitha flasë në mënyrë të njëjtë për këtë dru. Andaj, ky shembull që e ka sill pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, mendoj se është një bazë e rëndësishme për përmirësimin e çdo kujt për neve, për edhe veprimet, edhe kuptimet, edhe gjitha që duhet i ketë një musliman dhe një muslimane. Prandaj ka ardhur në hadithin që e transmeton Ibn Omeri radhiyallahu ta'ala anhu, një transmetim ka ardhur në Buhari, e tjetër ka ardhur tek Tabaraniu në Mu'jamin e tij. Të dyjat kanë ardhur se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, shembulli i besimtarit është sikur se shembulli i hurmës. Në Buhari se ka përmend hurmën, ka thonë i një druri që nuk i bien gjethet. Dhe ka përmend se ka dobi shumë të ante. Dhe i ka pyet sahabët se kush është ky dru. Nuk është përgjigj askush. Dhe Ibn Omeri ka qenë i vogël, ka qenë i ri, ka qenë në prezencë të babas së tij Omerit radhiyallahu ta'ala anhu, dhe e ka ditë se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam po flet për trungun e hurmës, të palmës. Por nga respekti i njerëzve mbas vjetën me xhles nuk ka fol. Atëre ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam innaha nakhla. Fjala është për hurmën, për domthon trungun dhe palmën përgjithësisht si dru. Palmën përgjithësisht si dru. Ndërsa në Taberani ka ardhur, ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam se shembulli i besimtarit është sikur se shembulli i palmës apo çdo gjë nga ajo të bën dobi. Ktu e ka detajzuar edhe më tepër këtë shembullim pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe tash dietarët islam kur kanë dashur me qit në pa se për çfarë arsye Muhamedi sallallahu alaihi wasallam e ka sill këtë shembull, i kanë përmend një varg pikash që e bëjnë të ngjajshëm palmën me besimtarin. Të ngjajshme. Apo spaku palmin e tregon se si duhet të jemi. Si duhet të jemi, ja ku është palmja. Kështu duhet me qenë. Sikur se ky dru, i cili ka këto dobi që ne do të flasim tash për to me lenin Allah azza wa jalla. E para që mund të përmendim në lidhje me këtë dru. Dhe pastaj të shikojmë se si përkthehet kjo praktikisht në jetën e besimtarit, është se palmja vlerëruar është për drunjëve më stabil në botë. Do të thotë është gati sa e pamundshme me e çrënjos me rroj. Keni pa shumë droj mund të çrënjosin me rroj. Çrënjoset. Apo mund që të rrëzohet si pasojë e erave të shumta. Ndërsa palmja është gati e pamundshme të rrëzohet. Për shkak se i ka rrënjë shumë thellë në tokë
dhe është shumë e qëndrueshme, është shumë stabile. Prandaj përgjasimi i palmës me besimtarin fillon që nga rrënjët, nga bazamenti, nga themele që i ka. Dhe këto themele, për atë se janë të qëndrueshme tek palmja, e bëjnë të qëndrueshme edhe vetë palmën, për shkak të themeleve. E mirë, aja që tash e kthem tek besimtari, cilat janë themelet e një besimtari që e bëjnë të qëndrueshëm këtë besimtar në rrugën e Allahut Azza wa Jall. Në çfarë themele? Apo para kësaj, a i kemi konsultuar ndonjëherë burimet suriatike për të themele? Dhe a dim çfarë themele kërkohet për neve që mbi to ta ndërtojmë trungun e imanit ton, të ndërtojmë pasaj degët, tërë trupin e besimit ton. Ka shumë themele, misa ndërtohet besimi i muslimanit, ndërtohet feja e tij. Një nga ato është besimi i drejtë në Allahun Azza wa Jall. Besimi i drejtë në Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Besimi i drejtë në Kur'an. Pastaj shumë të tjera. Një prej themeleve është se besimtari e din kë duhet ta dëgjon, kë duhet ta respekton, apo kë duhet ta ndjek. Ka duhet t'ja mban në situata të caktuara. Këto janë themele. Këto janë themele. A është themel i besimtarit njohja e realitetit të kësaj bote dhe njohja e botës tjetër? Themel është. Mos njohja e kësaj po na bën që t'jemi të lkundur. A është themel njohja e raportet mes vetes si musliman? Themel është. Mos vendosja e besimin mbi këtë themel po na bën që mos t'jemi të pajtuar dhe unik si duhet. Po na bën që ndoshta një fjalë, një shprehje, mos tin detalet e caktuara, na bën që me një thjeshtësi të madhe të acarohen, apo të prishin, apo të rënohen, apo të njollosen, apo të dëmtohen raport mes muslimanëve. Dhe gjitha këto probleme që i shenë në mes e muslimanëve, të gjitha këto janë pasojë mungesë së këtij themeli, se s'ka themel. S'ka themel. Ai mund të ketë fryt, por fryti pa themel nuk qëndron. Prandaj edhe në erat e caktuara, sikurse e kemi cekë edhe tek shembulli i fjalës së mirë, ku Allahu xhallahu ala e ka sjellë shembullin e fjalës së mirë, si një pemë që i ka rënë thellë në tokë, asluha thabit, baza e saj është e qëndrueshme thellë në tokë, wa far'uha, nësa degët i ka, lartë i ka degët. Nëse fatkeqësisht plot nga muslimanë sot, degët i kanë rënjë. Nëse rënjë mbo degë, është kthim rapsht. Rënja është degë, nëse dega është rënjë. Dhe shese, asaj që është degë dhe fryt, ja rëndësi si po të ishte rënjë. Nëse ajo që rënjë e madhe, është qëndrueshme themel i qëndrueshmërisë dhe stabilitetit i, atë e gjenë se e konsideron si një lloj flete. S'po them as degë, as fryti. Dhe kjo ka bërë që pastaj mos t'jemi ata që duhet, na mungojnë modelet, mos t'jemi të formuar formim shariatik, sikurse na ka kërkuar t'jemi të formuar kush? Allahu xhallahu ala dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Rregullimi i zemrës është themel i rëndësishëm tek muslimanët është gjethe. Po ekziston, mos thuaj që s'po folëm, po folëm. Mos thuaj që s'po mirë me këtë punë, po mirëm që. Jo sahi. Mos thuaj edhe që gjethe së pjesë e drunit, as ti mos thuaj. Edhe gjethe ja pjesë e drunit, po gjethe, nuk ka rronjë. Apo andaj dallon me qenë gjethe, dallon me kon deg, dallon me kon trunk, dallon me qenë rënj. Prandaj përgjasimi fillon që nga rënjet. A i kemi rënjet e shariatit të ngulitura në tokën e zemrës? Kjo është ajo që duhet ta fillojmë që nga këto formimin tonë si musliman. Ase Allahu xhallahu ala e ka sill shembullin përmes pejgamberit sallallahu alajhi wasallam të kësaj hurme, të kësaj palme, në qëndrueshmërinë e saj, në stabilitetin e saj. Dhe ajo që e bën këtë palmë të qëndrueshme dhe stabile është pikërisht rrënjtë e saj të thella, të fuqishme
në tokë. E dyta, nga se ka shumë, nuk po du me i dhonë shumë hapësi çdo njerëz, nga se po kam dëshirë sa ma tepër me përmend, që të kemi sa ma tepër, prezentime të modelit të besimtarit, çu duhet më duk. Andaj fillimisht besimtarë dhe besimtare janë me rrënjë të thella në zemrat e tyre dhe e din çka rrënja. E dyta është se fryti që del nga palme është të ne i quajtur hurme. Hurmi është e ambël. Apo është e ambël. A ke ndëgju ndonjëherë për llojt hurmeve, sikurse ka mulla të tharpta, apo ka mulla tëmbla, gjysmë tëmbla, ka lloj mulla. Apo ka gjithashtu edhe pemë të tjera të shumta që ka ma pak tëmbla, ma shumë tëmbla. A ka hurm kështu që ndahet? Gjithë është ambël atë. Subhanallah. Gjithë mund është ambël. Krejt llojet të hurmeve në tëmbla. Gjitha. E kjo çka i vjen? Kjo vjen se frytet që dalin nga besimtari, fjalët e tij, sjelljet e tij janë gjithmonë tëmbla. Gjithmonë janë tëmbla. Në çdo situatë, çdo rrethon, nuk ka besimtar pak i ëmbël, po më shumë i tharpt. Gjysë i tharpt, gjysë i ëmbël, apo s'ka kësi. Krejt do të më kon tëmbël. Në fjalë, në sjellje, apo në raport janë tëmbël. Nga se sikurse është, do të thotë hurmja e ëmbël. Shikon e pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. A ka qenë gjithmonë i ëmbël? Në fjalët e tij, në sjelljet e tij. Madje përballë armiqve, fjalët e tij janë të ëmbla. Edhe përballë ndoshta kritikave, fjalët e tij janë të ëmbla. Gjithmonë. Kështu i ka mësuar ashabët e tij pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Prandaj fjala e besimtarit, produkti i tij final që del nga brendia e tij, nga vetja e tij, e që është fjala e tij, e që është sjellja e tij, duhet të jetë i ëmbël, sikurse është edhe hurmja. Këto fjalë ndëruar na duken ndoshta fjalë që nuk ka diçka e re, të përsëritura, apo e kanë ditë gjithmonë që besimtari mirë po pikërisht për shkak se po i nënvlerësojmë gjërat e thjeshta dhe praktike, kur s'po i bëjmë ato optën. Po kemë qenë me diçka shumë më komplikuar, me diçka shumë më nivelit më të lartë, shumë diçka më e madhe, ndërsa gjërat praktike i kemi lënë anash ato. Ne kemi nevojë të jemi praktik të thjeshtë. Ata që kanë kuptuar fenë Allahut Azza wa Jall si praktik, po kërkohet prej te me kon çështë. Pik. Kush më tepër? Dhe mos fal asgjë dhe mos u merr me asgjë derisa të bësh çështë. Shumë e thjeshtë kjo punë. Prandaj ka sjell se besimtari është i ëmbël. Është i ëmbël në sjelljen e tij, është i ëmbël në fjalët e tij. Andaj ka thonë Enes ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, ka thonë lem yakun sakhaban bil aswaq. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk ka qenë nga ata që kanë bërtit në për tregje, apo se kanë ngritur zërin kur. Lem yakun fahashan wala la'anan, s'ka qenë nga ata fahash që ka përdor fjalë të ndyta. Wala la'an, as nga ata që ka mallkuar, mallkon. Apo mallkon faktikisht, fatkeqësisht fëmijët e vet, mallkon njerëzit të afërmit, mallkon gjërat, ka cilët Allahu na ruaj. Në sara na ndodh që për shembull dikush na pyet se kam problem, po më shkon goja me mallku fëmijët. Çuçi mallkimi i fëmijëve? Allahu ju vraft. Saudhu billah, nona me thonë fëmijët, Allahu të vraft. Apo mos pash ditë harit. Subhanallah. Po një shqetësim që ka bërë nervoz, ose të ngjashme që do thotë mund të dëgjohen. Pa dyshim, thotë se kam me zemrën e larg asaj me dashme ndodh kështu. Tek mallkimi nuk mirret parasysh njëti. Apo mallkimi shkon sikur se ka dalë. Në qoftë se e godet kohën e përgjigjes Allahu xhallahu ala. E pastaj sa duhet me bëu doha me kthy situatën që ka qenë, edhe atë përgjigje Allahu xhallahu ala apo jo. Andaj shumë ka gjëra që i kemi instaluar gabimisht, duhet i përmirësojmë. Valla s'po moj me thon. Po thuj disa herë Allahu
të udhëzoft, edhe të bërtit për bërit shëthuj. Apo Allahu të qoftë në gjennet, Allahu të boft hajrit. Apo ani, edhe pse ngrit zonën, edhe pse nështë me nervozitet del kja mas paku përmbajtjen e tjetë, përmbajtje ëmbël. Edhe pse nështë e thush në mënyrë të hidhur, edhe mënyrë jo të ëmbël, te ke fundit përmbajtje e tjetë ëmbël. Që në qoftë se i përgjigjet Allahu Gjella Gjelalu, përgjigje e të ëmbël, përshkak se përmbajtja ka dole e ëmbël. Edhe në raport me gjithë kënë tjetër. Prandaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam rrallë ka ndodhë që e dini ta këtë mallkuar diken. Dhe këtë mallkim se ka pas pjesë tjetës, kur që ta ka unë Enes ibn Malik s'ka mallku. E dikush e pse ka mallku këta? A dini kënë e ka mallku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? I ka mallku një grup njerëz, një fis që kanë kërkuar për pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me i dërguar i alaihi sallam këti fisi disa njerëz me mësu islam në tyne. I ka dërgu Muhammedi sallallahu alaihi wasallam 70 njerëz që kanë ditë Kur'anin mas mire, me mësu fen, dhe ata i kanë vrarë të gjithë. Çka ta mërmene për ta njerëz? Nëse dikush që kështu ta bën, atëra fillon lejimi i mallkimit atë. 70 njerëz njës të Kur'anit i kanë mbyt, edhe në tradhti dhe në mashtrim i kanë lyp për islam dhe i kanë mbyt në tradhti. Andaj ka mallku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, padyshim. Dhe i ka mallku Kurajsht në Uhud kur i kanë angazhu, ka qenë luftë e rapt, edhe ju ka ndodhur që namazi i kindis t'ju i kapton. Edhe ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, mala Allahu quburahum bin nar ashghaluna an salat al-asr. Allahu ambusht vorët me zjarë se na preokupuan për namazit i kindis. Atër s'ka qenë ende, do të thotë i lejuar namazi i frikës, ka qenë namazi më falë se kështë tash, e pastaj është leju namazi i frikës, e pastaj s'ka pas mund problemo, edhe kanë luftu edhe në falë. Nëse namazi i frikës ka qenë lejuar dikur më vonë, por kanë qenë, po du më thonë, situata te specifike, raste shumë të jashtëzakonshme, kur pejgamberi sasëm ka bu dua kundër dikujt. Për ndryshe, të gjitha lutjet e tij kanë qenë në dobi të atij që është lut. Edhe në qoftë se ai ka qenë për atyre që s'ka folë mirë për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Dhe dini shumë mirë rastin e Ebu Hurajrës, i cili ka shku më uanku tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për fjalët e këqija, apo dhe fjalët nështë jo të mira që nona e Ebu Hurajrës i ka thonë për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Dhe dërguari alaihi sallam i ka qenë dur dhe çfarë ka thënë? Allahumma hdi umma Abi Hurajra. Ose udhëzoja nona e Abu Hurajrës. Kështu ka bëu dua pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Në Taif e kanë gurzu dhe gjaku duke i rridh, meleku mbi kokë duke i thënë, atja u gjujmë kodën për mi, ka thonë Allahumma hdi qaumi fa innahu la ya'lamun. O Zot, udhëzoje popullin tim nga se këta nuk dinë ata. I përgjakur, i dëbuar, i nënçmuar dhe meleku i dërguar nga Allahu xhallahu ala po i ofron mundësinë me i mbyt, ka thonë udhëzoje arab se këta nuk dinë ata. Kjo ka qenë gjuha pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Andaj është e vërtetë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam donjëra ndoshta pamja e tij, mënyra se si i vërtetu disa pjesë s'ka qenë ëmbël. Për shkak se normalisht ka mbush shkelje që është dashur të edukohen për të, por fjalët kanë qenë të ëmbla. Fjalët nuk kanë qenë, çfarë kanë qenë fjalët të ëmbla? Nuk kanë qenë fjalë që lëndojnë, fjalë që plagosin, nuk kanë qenë fjalë që rëndojnë, nënçmojnë, përbuzin. Përmbajtja ka qenë gjithmonë përmbajtje e kujdesshme. Prandaj edhe kur Zeid ibn Thabit radhiyallahu anhu e ka mbyt atë njeriu, Usame bin Zeid, kur e ka mbyt Usame radhiyallahu anhu, atë njeriu që ka thënë la ilaha illallah, çfarë i ka thënë pejgamberi son? Si ka thënë ti je në mend, ai normal, ti je budalla. Kësi fjalë, si ka thënë kështu? I ka thënë e ka tel të ubadin qal la ilaha illallah, e ke mbyt mos i tha la ilaha illallah, që e ke mbyta? Po shpreha ka qenë erron, në të kuptim mënyra, por përmbajtja ka qenë mirë. Veç me jek për shkak mënyrën si është detu, me sjell atë fjalë. Mi thon, e qatal të ubad, a kemi mbyta? Për shkak më shumë del fjalë e mirë apo. Dhe fjala ka qenë ëmbël, përmbajtja ka qenë mirë. Por mënyra se si është detu pejgamberi sa ka qenë pak kërcënuese
për të tregu këtij njeri se s'ke bën punë mirë, ke bën një shkelet të madhe ti. E ke vrarë njëri, e ke prish një themel, e ke prish një rregull të madh për rregullave tonë, e që ai rregull i joni thot se duhet ta gjykojmë njeriu në bazë të jashtme së tij. Ky rregull i jon, ti e theve. Çka i thon tash tjerëve për këtë rregull që ti e ke thy? E ti njëri më i afërt të jami. Andaj është dashur me reagu kështu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Po nëse shikoj të rjetat i ka qenë fjalë që shërojnë, fjalë që përmirësojnë, fjalë që rregullojnë, fjalë që ndërtojnë. S'ka qenë fjalë që rënojnë, fjalë që prishin. Andaj fjalët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam të gjitha shikoj kanë qenë fjalë që këshillojnë, fjalë që përmirësojnë, fjalë që ndërtojnë individin në raportet me tyre kështu me radhë. Andaj ky është muslimani. Ky është muslimani, sikur se ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, "Men kana yu'minu billah wal yawmil akhir falyakul khayran aw liyasmut." Kush beson Allahun dhe ditën e gjykimit, le të flet mirë ose hesht Allah, ose le të hesht. Ai që ka mundësi me fjalët e tij me i përmirësu dy njerëz, le të flet mirë. Nëse nuk ka mundësi, mos flet hiç Allah, më mirë është hesht. Gjasë kjo është besimtari, kjo është hurmeja. Hurmeja nuk do të thotë ose i bën frytet e ëmbla ose s'bën fryt hiç. Ama nuk bën thartë takor. Kjo është hurmeja. Nuk mund me thonë për shembull hurmeja është e ëmbël, po si vjet mungesë shiut thartë të ndala atë. S'ka mungesë shiut, hiç çet ama çet thartë atë. Dhe besimtari për shkak të rrethanave, ja më lë po dëgjoj situata rrethot, nuk del përmbajtësore fjala jote, nuk del shëruese fjala jote, nuk del përmirësuese fjala jote, por del ajo që lëndon dhe plagues dhe prish, hesht. Ma mirë, përmbaj veten tënde. Nga se kërkohet me fjalë me rregullu, jo me prish me fjalë. Dhe me vepra është e njëjta e kështu me radhë. Për këtë arsye edhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e ka sjellë këtë përgjegjësi. E treta që është më rëndësishme ta përmendë dhe ndëruar është se trungu apo druri i palmës është nga drunjt e rrallë që nuk zhveshen kurrë. E keni pa për shembull drujt e tjerë, ndodh që të zhveshen, i bin gjethet, ndryshojnë, apo ndërsa petku i jashtëm i hurmës gjithmonë çaj mbetet, kurrë s'bjen. Kurrë nuk bjen. Gjithmonë e ka të veshur, do të thotë çat petkun që Allahu xhalla xhelaluhu do të thotë ja kanë vesh asaj. E cili është petku i besimtarit? Nëse petku i hurmës është ai petk i jashtëm që na e njohim hurmën me të, e cili është petku i besimtarit? Allahu ka thënë walibasu taqwa dhalika khair. Petku i devotshmërisë, petku i takvallokut, ky është më i miri për juve. Petku i frikës ndaj Allahut azza wa jall, petku i kujdesit që mos preket në haram, petku që është izolues mes teje dhe zjarrit të xhenemit, këtë petk besimtari nuk e ndron në bazë të stineve. Apo për shembull, valla këtë teshën që më ka vesh feja duhet me ekse shumë zhek, floka na dul. Apo jo nuk varet kjo me temperaturë, t'jashtë me sa është temperatura, apo e përjekum pak islamin se u bë zheg. Apo jo. Ose me ditë caktuara, me shoqni caktuar, rrethana caktuara, apo nuk e ka të veshun parzmorën. Po ai parzmorën e ka luftari e vesh për më mbrojt. Çka takolloku, ato që e veshti më mbrojt nga goditit e shejtanit dhe më mbrojt nga zjarri i xhenemit. Besimtari a i hek nëre parzmorën e tij se u lodh shumë e rënd me bajt, kur nuk e hek kapten. Dhe duhet me ditë se kur të hek goditet. Si të heksh, me i herë goditesh. Prandaj ne duhet që këtë devotshmëri ta bëjmë gjithmonë, edhe në rrugën tonë, edhe në xhami, edhe në punë, edhe në vetmi, veçanërisht në vetmi kur jemi, s'ban me hek. Njëri ndoshta mund çdo lloj teshe me hek kur është në vetmi, veç parzmorën mos e hek. Të takvallokut, ta mos e hek kur, nga se në momentin kur e hek të godet dënimi i Allahut azza wa jall. Të godet
shtiza e helmuar e shejtanit. Prandaj besimtari në çdo situatë, edhe në biznesin e tij, edhe në punën e tij, edhe në pushim kur shkon, edhe kudo qoftë, edhe në këtë shoqëri, edhe në atë shoqëri, edhe kudo qoftë, e ka të veshur për zmurën e takvallokut, të devotshmërisë që i përngjan edhe hurmës atë. Andaj, nëse këtë e kthejmë në veten tonë, i bie, sikur që ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në hadithin e Muadhit, ittaqillaha haythu ma kunt. Kudo që t'jesh, ke frikë Allahut. Që i bie, kudo që t'jesh, falë namazin. Kudo që t'jesh, je i moralshëm. Kudo që t'jesh, bëhu i kujdesshëm, bëhu i ndershëm. Kudo që t'jesh. Ka thonë, u atbi'i sayyi'ata al-hasanata tamhuha. Mirë pa ndodh nga njëherë me gabu, ju gjithmonë me kënd kujdesshëm, ka thonë pejgamberi në qoftë se gabon, me njëherë gabimin pasoje me të mirë atë. Me njëherë, nga se pasimi i të keqës me në të mirë e fshin këtë keqën. Wa khaliqin nas bi khuluqin hasan, edhe sillu me njerëzit me moral të mirë. Kjo është besimtari. E kërkojmë një musliman e muslimane që ka do që t'jen e kanë parasysh se Allah po i sheh. Ka do që t'jen e kanë ndërmen se Allah po i dëgjon. Ka do që t'jen e din se i kanë 2 melek në krah që u shkruajnë veprat dhe kanë me i pa të prezantuara ditën e gjykimit. Me këtë që janë dhe kudo që gjenden, ta din se tërë atë që veprojnë do të jetë pjesë e llogaridhënies së tyre ditën kur takohen me Allahun te bareke ve teala. Dhe për këtë arsye ka sjell këtë shembull pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Jo të jemi laraman, apo diku ne kemi një petk, e diku ne kemi një petk, e diku ne kemi një mënyrë të sjelljes, e përballë diku një mënyrë tjetër të sjelljes, e në kora të caktuara kemi një mënyrë të caktuar të adhurimit, e në kora tjera mënyrë tjetër të adhurimit, e kur kemi disponim jena më mirë, e kur s'kemi disponim gjithmonë besimtari dhe besimtarja kanë të veshur, thash, parzmurën e takvallokut. Teshën e takvallokut, ajo nuk jeket kur, sikur që nuk i bien gjethet, dhe sikur që nuk largohet petku i hurmës as një herë, as në verë, as në dimën, as në situatë. Nga se në vendin ku rritet palmja, po jenë vetën në zeta. Po bërë edhe në Kosovë, në dimën ku ka 5 si bjen livori apëtë. Në gjithë situatë, dhe thotë është gjithmonë dhe më thonë, e veshu me petkun që e ka zbukru me të Allah Gjallahu Ala apëtë. Tjetër që është mirë me përmen në këtë rast lëndruar është se hurmeja është shumë e letë për me e përdora apëtë. Edhe me vjel, edhe me hongër, edhe me e përdor, shumë është e letë. Për shembull, janë 2 mënyra, domethënë që mund ta vjelësh hurmën. Një mënyrë është ajo bie, degët e saj bien poshtë, edhe me lehtësi të madhe të shkurt i merr frytet e saj. Ose ka nevojë me ungjit në të. A keni pa që ka livorën e jashtme si shkallë, me lehtësi ngjitesh në alta. Në anën tjetër, me hongër është mas lehti. Çdo pemë bëhet ose qërohet ose lahet, pas hurmja, as qërohet as lahet. Apo, a keni pa me la hurmën ha? Kush i lan gabim e ka slahet hurmja atë. Çfarë të ha? E pastër gjithmonë atë. As nuk qërohet livori i saj. Është lehtë, pe drunit mund me hongër atë. Përdhem pe shumë pemëve tjera atë. E kjo çka i bën me muslimanin? I bën se çështë i kallajshëm muslimanin apo. Sa është i shtir, i zor. Apo ka njerëz që është problem, çysh kimi ia thonë ata këtë fjalë. E tash çysh kimi ia sqaru këtë punë se mos vet i ka 100 vezvese i ka apo. E çysh mi arsyetu Iran mos vet Iran. Muslimani është i lehtë, i kallajshëm. Edhe për punë noja mirë, shumë lehtë që i marrësh me ta apo. Lehtë e ki, më lehtë se më marr vesh me muslimanin s'ka në botë. Ama me muslimanin, çysh po na sa sandi që s'po marrën vesh, po a dim pse? Për shkak se nuk përdorim kodin e duhur. Besimtari e ka, a ka thënë Allahu, kry. Ma i kallajshë mos ka.
A ka dikush në botë që është i kallajshëm si ti thu, ka thonë kjo kry? Për do punë po. Ka, po jo për do punë tjera aftën. Për besimtarin, a ka thonë Allah dhe pejgamberi sa thonë? Semi'na wa ata'na. Është i lehtë muslimani. Edhe mos pajtim. Sikur se ka në transmetime se i dërguari sallallahu alaihi wasallam ka përmend se besimtari ndodh që shpejt të hidhrohet. Preket. Normalisht kur një fjalë për muslimanin që ti më thon kët, por në anën tjetër edhe më shpejt pajtohet atë. I kalon. Është i lehtë më marr vesh. Është lehtë me to më mirë kuptu. Mazej është lehtë për ti me përfitu, sikur se pi hurmës. Ka do njerëz duhesh shumë mirë mi u bo me mujt një herë për ti një fjalë mirë me një hapton. Iran më zvet, Iran, sikur se thot popullin Iran si toka. Shumë Iran, problem. Ski ka kap. Zba me konë kështë muslimanë. Me konë i letë, Allah. Me konë i letë. Për shembull, me marë aspektin e borqit. I letë është në dhenje, por ma i letë është në këthema. Se dikush ka qef me konë do të letë në dhenje, e ata me konë vetë të ranë në këthema. Jo, ndaq me pas dikon të letë në dhenje, bënë ma i letë në këthema. I gjonë të letë. I letë është. I ki punë, si ki punë. E ke pa për shemë Allah Gjallahu Ala për vizit që në ka mësu me shku të shpia? Apo? O idha qila lakum rji'u, të dera e shku. Hajt, i në morë vesh, i në taku në treg, a mëj son të, normali më jolla mos hajde sot së smoj, po, të dera i ardhë. Të dera i kardë. I ke cakat në derë, e ka qelë derën, po këtu jam. Si që të mitë në në thysë këtu për rëmë. Jo del këtu jem Allah. Po, urna i marrë me vizitu. Ja, s'me me të përnu Allah, jem zonë. Fi dha qila lakum rji'u, kur që du të këthenu. Qësa ka laj? Sa e letër? Ja, rji'u, këthenu. Këthenu. E qka ndodhë kja? Allahu Gjallahu thotë, kjo është me pasë për zemër të juve. Apo, se si bëni munafiki njëjnë tjetërit. Ja qelë derën e kur shkon, i Allah që vjen njëri pa le emru kështë Allah. Ku ke pa kështë marrë vetë, e prishë që ata ludhe që e ka prit dikon e prishë. Apo, ma mirë thuj, s'mojë Allah me të pranu, se ma plasë për mrena zemët të sundurën e pa folë, e prishë i kejtë. I letër besimtar, i ka lajshëm është. Edhe ai që i ka ardhe kuptan. Po është dosh me të lemru dhem, po ku më bu. Allah i tru, tjera herë inshallah, qënë Allah dhe tjera inshallah. I ka lajshëm është. Shumë letë mirën vesh. Edhe njëtën bashkëturi, ka laj mirën vesh. I kalim për një me të letë. Ma jo me kona pëton njëri që i ronë, problem, qysh mi kalzu, qysh mu marrë vesh, s'ki që se kalanë më sfajtimin. I letë muslimane pëton. Thash, i letë me fjallë të Allah të fjallë të pejgamberit sallallahu alaihi sallam. A i fështirë me bo mi andru referencën, i pa të kalushëm është pëton. Sën e kalanë. Që se Allah s'ka thonë pejgamberit sallam, sën e kalanë pëton. Po dhe mi letë është me përfitu për ti, letë është me e marë falin për ti, letë është me e marë dobin për ti, respektin për ti, është i letë. Sikur se është, thash edhe e letë, më thonë, arritja dheri tek frytet e hurmës. Tjetër që ka kisha përmend lidhe me këtë është se gjithashtu prej aspekteve të përgjasimit të lëndruar mes hurmës apo palmës dhe besimtarit është se palmja do të thotë e tëra ka dobinte. Krejt që ka konte. Asgjë nga aja që ka tek hurmja dhe palmja dhe druni, asgjë nuk hudhët. Krejt përfitohet për sajtë. Edhe prej hurmës, edhe prej farës së hurmës ka shumë dobi, pastaj edhe prej degve, edhe prej fletve, edhe prej bështjes të jashtëm, bështjes të brendshëm, rënjve, krejt që ka kanë të, krejt ka përfitim. Madje e brendshme e asaj është me ambël se sa e jashtme e asaj. E jashtme është fryti e saj, nësa brendia e saj, zemra e saj, në trungu e saj, është i ambël, me ambël se fryti e saj. Andaj, edhe besimtari është shtu apëtën. I tëri është, dhe të tëtë, e mundshme me përfitu për ti apëtën. Ka dikush, për shambull, mundshme ti me përfitu
ndoshta ndijen e tij, po s'mush me përfitu për sjelljes e tij apo. Ky s'është komplet. Pe dikujt mush me përfitu për shkakun pe pasurisë të tij apo, po jo edhe pe dijes të tij apo. Pe dikujt mush me përfitu ndërsa pe sjelljes e tij ama o xahil, ignorant, dijes s'u merr pe tij apo. Ndërsa besimtarët me qenë sikur se hurmja. Me pas mundësi gjithkush me përfitu pe tij apo. Ndërsa jo në masa të mëdha, ama s'pakut dikush me gjetë me përfitu pe tij. Ndije ka krumson pe tij apo. Ka çka ka zonë dikujt. Në sjellje ka çka ka zonë dikujt. Madje edhe në lëmosh, në sadaka, ka çka merr prej tij. Madje në këshill ka çka merr prej tij. Gjithçka. Ke çka ka tek besimtari, duhet me qenë e përshtatshme për përdorim, e dobishme. Ky është muslimani. Ky është sjellja e tij. Ky është formimi i muslimanit, sikurse thash e ka përmend këtë model të këtij formimi Allahu xhallahu ala dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Prandaj ne vëndruar në që s'kemi mundësi me qenë, do të kështu tërësisht të dobishëm për të tjerët, të fillojmë që t'jemi të dobishëm për njëri tjetrin, që të përfitojmë me zvete nga e tëra e që kemi. E jo për shembull, përfitojmë nga një musliman nga naja e tij apo, po kur s'ke përfitu nga bujaria e tij apo. Kur s'ka dhënë rasti, kur pështi, kur amon me energji diku, kur. Apo nga bujaria e tij apo. Ke përfitu nga bujaria e tij, po s'ka rasti kur me përfitu për shembull nga ndoshta durimi i tij, sabri i tij. Kur me mus s'ka pas sabër, gjithë me mus shtokon. Apo ka përfituar nga ndoshta sabri i tij, po jo nga goja e tij. Me fjalët e tij s'ka pa hajde, si ka mësuar kur diçka të mirë apo. Ne mundohemi që, sikurse ka thënë Ibn Qayyim rahimullah, mundohu që çdo pasuri të kesh hise. Islami është disa simbole, shenja në rrugë. Mundohu që në çdo simbol ta kesh të shkruar emrin tënd. Dikun me shkruan më të vogla, e dikun me shkruan më të mëdha, varet nga mundësia, ama spaku mundohu që në tërë atë çështë e dobishme, çështë e mirë, të kesh një lloj kontributi, të kesh një lloj nënshkrimi, të kesh një lloj pjesëmarrje, qoftë edhe minimale. Ama mos thuaj që unë valla që të jam përkushtu, këto tjerat ka kush i kryen. Ani, është e mirë kjo kështu munda, mirë po spaku me një fjalë bëhu prezant. Spaku me një kontribut thjesht bëhu prezant. Spaku me një shërbim minimal, çfarë do qoftaj, mundohu me pas pjesëmarrje në çdo punë të harit apo. Nga se nuk dihet për cilën pjesëmarrje Allahu të paguon më shumë. Nganjëherë vallahi për të pjesëmarrje më të vogla shpërblehesh më tepër se për të pjesëmarrje të mëdha që ke llogarit shumë tu apo. Nuk dihet, nga se kjo çmimin e pjesëmarrjeve nuk e vlerësojmë ne me sasinë e pjesëmarrjeve, po e vlerëson Allahu xhallahu ala me sinqeritetin e pjesëmarrjes dhe dobinë e saj që e ke arrit me atë pjesëmarrje. Prandaj askush mos të nënçmon nga punët e mira asgjë. Mos të nënçmon asgjë nga punët e mira. Kudo qoftë mundohu me qenë me një pjesëmarrje minimale. Qoftë për shembull nganjëherë smush me kryti punë. Ti s'u kryen punë. Apo pas paku mundon me ndërmjetsu. Ani, ai thonë në këtij pra. Çi ka për shembull? A t'ja kujtoj kur ka nevojë ja kujtoj këtij. Për shembull shumë që mundemi të jemi pjesëmarrës në shumë aspekte. Nuk i mundësi me bu një herë, e bën ka një herë tjetër. Edhe ai tec pa taj hari, sa tec ky herë tjetër ecë edhe hari. Mundon me kon hajra. Me pas hajra. Prandaj dikujt më ia dhon, ndoshta një libër, si sun i bën davet, apo po jap një libër. Dikujt që për shembull bën hajër të madh, mi u gjet me diçka të caktuar, me çka do qoftë, qoftë me fjalë të mirë, fjalë për krahje. Që sa përmenet ai njeri në kohën e Imam Ahmedit, vallahi kish rast shpesh të më rron mëna ato. Ai ka i në burg për hajni. Për mëna, për të keq që ka i në burg. Me për çfarë ka ndodhur? Një fjalë të mirë ka thonë. Edhe sa përmenet burgu Imam Ahmedit, çka përmenet me të për të mirë ato. Është harru çore për një fjalë, është harru veprimtaria e tij e keqe, ka është met i njohur me një fjalë ato. Që i ka thonë Imam Ahmedit, "Bo sabër ti, apo se ti s'bën më rrëzu apo." Na edhe që të rrëzohë me quëm së galena,
Apo ama ti s'bën, se ti me u morzu, tani na ketë mas të jebim, apëtën. Edhe i ka thonë, mos i gale, 2-3 parat, dhomin tani pihe trupi, s'nin tani motën. Se e mësu me reja, apëtën. Ama këthati me Muhamedi, shumë kanë diku të konë fjallët e ti, shumë. Kush kishtë thonë që Imam Muhamedi Rahimullah, tonë e djetari madhë, ndikohet për të mirë nga fjallët e një burgosëni, hajnë zbashku me ta. Mos i në qëmë njerës, apëtën. Nuk dijet. Wallahi, ka mundësi fjallë e dikujt, banë më hajrë se dhja jote, apëtën. Ka mundësi që nështë 1 euro dikujt, banë më hajrë se mira tuja që i kia, apëtën. Nga se kjo punë të ka Allahu vlerësot me sinceritet, sa po ki qefti me bu hajrë, apëtën. Sa po ki qefti me bu kjo punë e mirë, apëtën. Prandaj, besimtari mundot me gjithë shka me bu mirë. Me gjithë shka. Nuk e din me qka pastaj shpërblet e ka Allahu ma tepër, apëtën. Për këtë arsye edhe, Ibn Mubareku, rahimahullah, e dini, në moment në vdekjes, subhanallah, e ka një hadith edhe e ka nxirr fletoren me e shkrua këtë hadithin. E ka nxirr me e shkru. A dini ku shkon Ibn Mubareku, Allah znjërën? Ajo ko një që ka me 10 mira hadithe i ka ditë. 10 mira hadithe i ka ditë. Më ston me 100. Halemi madhë konë, Ibn Mubarak, Abdullah Ibn Mubarak. Edhe në moment të vdekjes, duke vdekje, ka nxirr njërë me e këshilu, diçka dhe me vizitu, e ka thonë një hadith, ka unë pret pak. Fletoren në jastëk. E ka nxirr, e ka shu hadith në pejgamberi sasën. Ka unë të përshkun të ashtë, me dosh me kalzu, së kalzon më ho, u kry puna jote. Ka thonë, nuk për e shkuj për juve, po për e shkuj për veti, në është Allah për që tam kështë në gjennet. A dini sa puni ka bujnë Mubareku? Që 2 përdo me kalzu sa puni ka bujnë, për me kalzu se praktikisht qësh është kjo që po thëmë atë. Ibn Mubareku 1 vjet ka shku në gjihad, 1 vjet ka shku në haqë. 1 vjet dëmonë. Në haqë kërë shku, së shku vetë. Qëka ka po? U shku i ka mbledh krejt njerët e venit ti që ka me shku në haqë. Ka unë e po organizoj haqë si vjetë. A po veni në haqë me mu? Qësh jo, me Mubareku, kur s'bën haqë me ta? Ka unë ani pra, haqë si vjetë kushton 1.000 euro. Edhe ju në shkru tonë 1.000 euro, beri ka paret, ja u kam lidhë paret krejta. Edhe rrugës ka unë i maj paret, qatë ka lazëm, blejna bashkë. Edhe kam blej, kanë hongër, kam pisa, për para në shku me karavan bashkë, me një vend kanet, ma letë ka qenë. Edhe kam bu argjime, në fund ka thonë, tonë dini blejni hedije për të shpija atje, që keni me quva atje. Kam blej hedije, jo në qëllit njëtë që s'pargjohën paret e Allah. Ka më bleni se jam të menagju bajegi mirë me parë, më s'keni gale. Edhe kam bledi e ju në këthy. Edhe rrugën e ka pagu më këthy, me ushqime, me kejtë, me deve, kur kanë shku në fshat atje, ose në rajon vetit, atyne, ka thonë nesër darë ka haqjive. Apo, kejtë që në konë haqj bashkë, tonë një ndarë të une. I ka thirë krejtë, edhe ju ka qitë darkën, ka thonë Allahu aboft kabul, haqjin, e ka thirë shëpturin, bema sandukën ka, edhe në sanduk paret e tyne, që që i kanë lona të. Ka unë që paret e tyne, që tyne. Kejtë ka unë, ja u ka këthy paret, veç këmë dash me ditë kush për dhe më në haqë, nga sonë e këmë pagu krejta. Që kjo kun Ibn Mubareku, a u kjo punë e vogël? Dërsa në gjihad kër ka shku, thuhet se ka qenë i pështjel komplet. Për para ju në pështjel në gjihad, në këtë që pështjel. A ju pështjel komplet, kur kush mës me pa? Heq! Edhe ka luftu, ka unë kusho kënjeri Allah, pi ka erë, kaq, dhe më thonë, tremi i madhë, luftari i madhë, në safat parë, diri sa njëri pej shokëve ti, ja ka hek me zërë, atë mbëlesën, e ka pa që Ibn Mubareku apëta. Që kënjeri, a ka bo shumë a pak, ju vlerësane, që tu i në kumë punë dhe ti apëta. Shokët e vetë ka ndash me ditë, pse që të njëri ka ngritë Allah, ka të shumë Allah apëta, pse ka që te për kjo ngritë në asë. Edhe ju në shku në dhëtim me te. Ju në nalë të një zjarë, është fik zjarri, edhe ja ka ngrehun të apëta. Edhe, kër e kanë ditë zjarëmin, e kanë pase, sytë ju kanë kuqë, si kata sytë për para. Ka thonë, subhana, për gëtë uftofa, unë për më shkujnë apën. Kanë thonë, e dim që për qësatë pas ka ngitë Allah Gjellewala apën, për punë të më shefta. Apo, se ju ka kujtu natë e vorët edhe me njëherë. Apo, pas ka thonë, subhanallah, u shkim zjarëmi, gjehnemi që më kujtu. Apo, leja këto vitë të Allah që atë kujtu e ty apën. Andaj, këto puni ka pas Ibn Mubareku dhe në ruarë. Edhe në fundit,
S'ka thonën për një hadith, Allah do i kom qu 1000 njerëz në haxh, e so njerëz e kom rahatu e kom bo. Ibn Mubareku, vëllezëruar, ka pas pasuri hatashme të madhe, ka bu shumë tregti ka bu ato. Edhe ai ka marrë ulema vet. Sufjan al-Thauri rahimahullah, e Sufjan ibn Uyeyne, këta njerëz, Sufjan al-Thauri çfarë njeri u kon? Mos me pas Ibn Mubareku asnjë të mirë, hiç. Veç pse ka shpenzu për Sufjan al-Thauri rahimahullah, që ai me mujt lirshëm me kërku hadith, shpresoj tek Allahu që çuki kështu në xhenet me lenë Allah të manduar. Pa dini kush e kon Sufjan al-Thauri? S'ka pas, këthojnë për Sufjan al-Thaurin, s'ka pas nër qiell edhe mi tokë më dishëm edhe më devotshëm se ai apo. S'njohum na ato. Na dvakt apo. Na dvakt. Ibn Mubareku ka thonë, mo ka bo para shumë, s'ka bo tregti mo. Ka bo ibadet dhe ka bo xhihad. Çdo i ka bo të dyjat. Ka herë ka bo tregti apo. Ka thonë laula thalatha ma tajart. Mos me kon 3 vet, e kisha më të këtë punë atë. Për 3 vet pe zhvilloj biznesin, ju kom bo përqindje atyre në punën tim apo. Sufjan al-Thauri ka qenë Ibn Uyeyne ose Hamad ibn Salama edhe Ismail ibn Ulayya. Ka punu për ta. Andaj çka njëri këtë punë i ka bo. Hadi kush ka qenë Hamad ibn Salama, i kanë thonë me çka njëri më i thonë, nesër që më dekësh kur dush, u skam mo. Çka me bone, më shumë smoj. Ibn Mubareku çit njëri ka mojt apo. Vëndruar ton këtë punë noja, në fund e kanë dhënë fleturën. Ndërsa që kjo hadith më shtin xhenet. Subhana, po t'ja nuk shtin xhenet tonë ai haçi apo bëu halku këto. Nuk dihet atë. Na të bëjmë hizmetin. Me një hadith ndoshta krejt ato shkojnë, ndoshta për shkak se bajagi po kam dhimbt me nxirr që fletore e po kam siklet me shkujt, ndoshta Allah për shkak që ti mundi më shtin xhenet atë. Nuk dihet. Andaj besimtari nuk e kursen vetëm i parastit mirë. Krejt çka ka mundsi, hajër me u bën hajër. Kudo që është e mundshme. Nuk e privon vetëm pi halet e Allah. Qatë ka mundësi me tërë qenë e ti, ka se kjo është hurme jaftën. Dhe për fond dua të përmeni edhe një prej nështë përgjasimeve që është më rëndësi, se është interesant, unë kjo me ekspert i palmeve, hurmeve, por e ka përmeni Ibn Qayyim rahimullah, se këta janë ekspertat edhe dunjazat tahiretit, jo ka e pa Allah Gjallahu Ala gjithat mirët, alhamdulillah. Ibn Qayyim rahimullah ka përmend se hurmeja sa ma e vjetër është, fritet ma të mlej qëtë apëtën. Ka thonë qështu është dhe besimtari. Qëtë ma shumë ma të mla edhe i qëtë ma shumë, ma me bëllëk. Sa ma e re është ma pak qëtë apëtën. Edhe muslimani, sa ma shumë vjetë bën, ma aktiv është, ma ibadeqi është, ma i mirë bëtë. E jo do njerëz e kanë islamin me stajë, apo 5 vjetë, ka punu, aktiv në islam ka bo, tani pensionuat atë. Jo, Allah, sa ma i vjetër është, subhanallah, ma i bereqetshëm është atë. Ma kontribus është, ma shumë njepë. Prandaj, këshëri për shembull pleqët e sahabëve, apëtën. Apo Ebu Bekri radiallahu anhu, ose Omeri, ose tjerë, sa ma shumë kanë shtu vjetë në islam, veç më të mirë ju më bo, apëtën. Nërsa na, shumica për njëve thëmi, me mujtë mi këthy ato ditë kërë e më pendu në fillim, apëtën. I kona ditë e fillimit, apo, se ta është e këna lëshu, ta është spenima ati badet, nuk është e këna cin, nuk është e elan. Nërsa besimtore ka të kundërt në vlapëtën. A i shkën duke ashtu elanin, shkën duke ashtu ambicjet, shkën duke ashtu vullnetin. Subhanallah, thot Ibn Jauzi rahimullah, thot për Hoxhët ibn Aqilin, por e për vetë e ti ka përmen. Ka thot, unë i kom bo 80 vjetë, wallahi jam shumë ma energjik se 20 kër i kom pas atë. 80 vjetë, ma energjik, ma aktiv, se kër i kom pas 20 vjetë atë. Ka se imani është ai që i jep fuqi besimtarit. Prandaj, Allahu ka, pejgamberi ka thonë, ihfadhillaha, yahfadhka. Ruaj Allahun, truan Allahu xhallahu ala ti. Ruaj Allahun në rini, të ruan Allahu xhallahu ala pastaj në pleqëri, t'jap fuqi, t'jap shëndet. Wallahi kemi taku për shembull pe ulemave. Sheikh Albani rahimullah. Do njëri kur e kam taku Sheikh Albani rahimullah, i ka pas 80 vjet atë. Lexonte pas syze vllazni atë. Tash do të thonë që ai që me syze është gjuna çar, mos e ka kuptuar kështu. Apo po shikoj se i ka pa Allahu fuqi, që do të thonë e arsyeshme është se ai njeri nuk lexon një herë në javë. Ai njeri kur ka qenë i ri, në fillim kur ka pas 20 e diçka vjet, nga leximi i tepërt
i e shfaq një smundje e ronë në sy, që është dash me ndërpet tërësisht leximin. Tërësisht. I ka thonë mjeku, lexon veç edhe një herë shkon në sy. Duhet pushim strikt. Ka net një 2 javë ka pak. Apo tu marr edhe mas 2 javë u shkoi ka doktorit afton Allahu subhanahu për terapin, po nuk u vjen sy që s'lexojnë. Edhe njëjti ka thonë Sufjan e Thauri mjekut vet. Nga se nga çajtja e tepërt e ka rrezikuar syrin afton. Ardhi ka thonë mjeku ndash sy me pas, mos kaj shumë. E ka kaj shumë natën afton. Shumë ka kaj natën Sufjan e Thauri rahimullahu. Ka mos kaj shumë. Ka unë çka vjen sy që s'kajnë Allah. Çam duan? Me këqyr fesat në dunjaza, e i kam për me kajt, nuk kajnë së më vynë heq. Në shiko këta një sa ma shumë kam bo vjetë, Allah i ka fuqima atje. Përpse? Pse i kam përdur gjymëtyrë në hajrë. E përdurimi i gjymëtyrë në hajrë nuk amortizon gjymëtyrë, po jep fuqi. Apo si kurse pajisë tjera, sa ma shumë të përdur, amortizohet. E gjymëtyrët e besimtarët e kanë të kundërtën. Sa ma për hajrë shqizon, ma te për fuqizohen. Është ma aktiv, është ma energjik, nuk lodhët. Veç është në shtime sipër, është në dobi e sipër, ta që të hurmja. Sa ma shumë vjetë ka hurmja, ma bëllëk jepa. Në të mundu me dhe ti me kështu të nëruar, sa ma tepër të nashtohen vjetë në islam, të nashtohet kontributit, të nashtohet puna, të nashtohet angazhimit, të nashtohet ibadeti, të nashtohet mirat. E jo që të filloj me një ngritje të madhe, pastaj kadal të përendua, edhe në penzion. Tani mu, së në dush më kurgjë. A gjithuna, që Allah së njerë në ki, duhet në herën e me pushua, me najtë në hera. Apo, besimtari, sot, apo. Gjithë shansë për hajrë që i vjen, e shqytëzën si kur të ceka. Dhe sa ma tepër punë mira ban, i qelen, do të të kanalet që japin energjie dhe për punë tjera dhe ma tepër. Nga se e din se kjo botë është botë e dhënjes. Dhe sikur që nuk ngopet nga shpërblimi i Allahut, nuk ngopet as nga përfitimi i këtij shpërblimi atë. Me të epë Allahu xhallahu ala xhenetin nesër, aty bolla zot, ton këta, apo jo valla po. Sikur se ka bo Ejubi alayhis salam, kur i ka djua Allahu xhallahu ala ari pe qielli, ka ngajt në porobor me mbledh, ka thënë gurevat, që pejgamber po ngan mas dukatit. Pejgamber, ç'po ngan mas arit. Ka thënë apo bjen pe snalti. Ka me mbledh krejt, pe sposhti që lakmon kërkujnë apëtën. Ama që vjen pinalti, krejt ka me mbledh apëtë vëllë, se krejt halal. Nëse Allahu ka dasht, e ka mbledh para në parabar të ngajt me mbledh me, pse së ngopët besimtarin nga mirësit Allahu xhallahu ala kur apëtën. Sikur se ka thonë, Musa alisam, o Zot, unë jam fekir, unë jam i varfën për mirësit e tuja apëtën. Qka të më qesh të unë e gjithë kam nevoj, kur balë së tam apëtën. Ama sikur se nuk thua balë kur qka vje pi Allahu, mos thua edhe kur ball çka shkon tek Allahu. Bëne këtë relacion apo kur mos thuaj ball. Po gjithmonë bëhu në shtim e sipër. Gjithmonë bëhu në shtim e sipër. Thot Baqi ibn Makhlad rahimahullah, thot sahibtu Imam Ahmed, e kam shoqëruar Imam Ahmed 20 vjet. Gjithë kurse ju kom do. Thot gjithmonë e kom pa në shtim e sipër. Kurse kom pa për shembull se e kalon leximin. Kurse kom pas e kalon ibadetin, kurse kom se e kalon dersin, e kalon mësimin, gjithë ka qenë aktivitet, veç ka qenë shtim e sipër apo. Qase ky është besimtari, shtim e sipër, nuk ka stazh të pensionimit. Andaj e kanë vetë Imam Ahmedin kur dën penziti Allah, e kitë në penzia, delar, ka on kur ti në xhenet, çatëra pensionona. Tani të garantoj që ata s'ngajmo, as lodhna mo, ama vani penzimin në këtë dunjë Allah ndëruar, është xheneti Allahut azza wa jall. Andaj ky është shembull që ka sjellë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam për besimtarin që jep aktivitet e formon, i jep një lloj forme këtij besimtari në bazë të këtyre mësimeve që na ka mësuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Allahu xhallahu ala na bëf nga ata që e formojnë vetën e tyre në kuadrat e këtyre shembujve. Dhe na bëf nga ata që edhe ne kemi dobi nga vetja jon, por edhe të tjerët përfitojnë. Dhe Allah na mundsoft që sa të jemi gjallë, derisa e kemi frymën e fundit në kësaj bote, Allahu në lutje që Allahu na bën gjithmonë përdorim të hajrit. Allahu na bëf nga ata robët e tij që Allah i përdor për të mirë. Dhe na bëf Allahu xhallahu ala çelës të punëve të mira, të hajrit, dhe Allahu na bëf dry që mbyllet me ta sherrri dhe mospajtimi dhe përçarja. Allah është problem deri në takimin e ardhshëm.
wa sallallahu ala Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira.